Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në lupën e NTV. Sot do të flasim për konsumatorin. Të shumta kanë qenë skandalet që kanë prekur konsumatorin, shëndetin, por dhe xhepin e tij. Duket se qeveria do të vijë me një strategji të re, një strategji 7 vjeçare thuhet, ku do të ketë në fokus pikërisht mbrojtjen e konsumatorit. Por si është ligji, cilat janë hapësirat ligjore dhe mbi të gjitha, nëse kemi një ligj të mirë, por nuk zbatohet, çfarë do të ndodhi me këtë strategji? Për më tepër do të kem në një lidhje Skype nga zyra për konsumatorin Kreun Hasan Stafën. Përshëndetje zoti Hasan, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirëdita. Bëra një hyrje për të thënë që ne kemi edhe një ligj shumë të mirë, por nuk e dim se si ky ligj zbatohet, sepse kemi patur shumë raste kur konsumatorët janë ndjerë të zhgënjur dhe janë ndjerë jashtë kuadrit ligjor. Por është e vërtet, ligji për mbrojtjen e konsumatorit aktual që është në fuqi në Republikën e Shqipërisë, është ligji i tretë që është i aprovuar, i përmirësuar, i rregulluar në përputhje me një pjesë të standardeve të Bashkimit Evropian, i asistuar nga BEU kur Departamenti për Sigurinë dhe Mbrojtjen e Konsumatorëve në Bashkimin Evropian, dhe me 17/2008, pra ky është kushtetuta ose ligji i mbrojtjes së konsumatorit më i arritur ose më standarde në Shqipëri. Por natyrisht në implementimin e këtij në praktik, në harmonizimin e marrëdhënieve me institucionet e tjera, me biznesin dhe me konsumatorin, përsëri ka shumë mangësi, ka shumë probleme, ka shumë ankesa. Gjithsesi, kjo është një problematikë e cila prej 3 vitesh ka filluar në grupet e interesit, komisionet parlamentare, atë të ekonomisë dhe të standardeve, në mënyrë që të përshtatet kapitulli 12 deri në kapitullin 16 të Bashkimit Evropian, dhe për vendet të cilat aspirojnë për të u bërë anëtarë të Bashkimit Evropian për të plotësuar këto kurse dhe këto kritere. Tashmë platforma e re e qeverisë 2023-2030 ka kohë që po diskutohet, ka marrë një formë ose është thyer në një projekt aktual, por përsëri po vazhdon nga të përmirësohet dhe të përmbushet, si dhe të thirrë gjithë ato problemet e cilat sot kanë hasur mangësi në zbatimin e tyre, si gjithsesi është dëmtuar, ka pasur rasti si shëndeti konsumator, ashtu dhe xhepi konsumatorit. Ne kemi përgatitur një insert të shkurtër që flet pikërisht për këtë strategji, çfarë nën kupton, cilat do të jenë shtyllat e saj, dhe më pas do të rikthehemi në studio për të folur pikërisht për këtë strategji dhe për të bërë dhe një apel, sepse miq, studiot televizive janë mbushur me lajme politike, me lajme kronike, por rrallë kam parë që studiot të mbushen me problemin e konsumatorit. Mos harrojmë që çmimi i karburanteve është rritur dhe konsumatorët shpeshherë e kanë ngritur zërin. Çmimet janë rritur dhe konsumatorët e kanë ngritur zërin. Ndërkohë edhe shumë shërbime të tjera që çedojnë në një farë mënyre dhe që konsumatorët e kanë ngritur zërin, duken si probleme sociale, por jo, këto janë problemet e vërteta të qytetarëve. Gjithsesi, e ndjekim një insert të shkurtër dhe rikthehemi në studio me zotin Stafa për të diskutuar më në detaj. Së fundmi, qeveria shqiptare ka hartuar një strategji të re 7 vjeçare me fokus mbrojtjen e konsumatorit, e cila parashikon marrjen e një sër masave që synojnë përmirësime ligjore, rritje të kontrollit dhe ndërgjegjësim të bizneseve për të ofruar cilësi dhe siguri. Theksi është vënë te garantimi i funksionimit efektiv të një tregu konkurues, ku mbrojtja dhe fuqizimi i konsumatorëve, si dhe i operatorëve ekonomik, sigurohet nëpërmjet përmirësimit dhe zbatimit të kuadrit ligjor, vendosjes së standardeve në çdo fushë, respektimit të parimeve të zhvillimit të qëndrueshëm, edukimit të konsumatorve e përfaqësuesve të shoqërisë civile në veçanti, bizneseve, në lidhje me të drejtat e konsumatorve si dhe rritjes së bashkëpunimit ndërmjet strukturave kompetente dhe aktorëve të tjerë kryesor, thuhet në qëllimin e strategjisë. Kështu synohet vendosjen në treg vetëm me produkteve të sigurta dhe në konformitet me kërkesat e legjislacionit të aplikueshëm, duke përfshirë edhe produktet e shitura tregtuara online. Për të siguruar një nivel të lartë sigurie të mbrojtjes së konsumatorëve, mbështetur në mbikëqyrjen efektive të tregut, si edhe në një infrastrukturë efektive të cilësisë sipas praktikave më të mira evropiane. Në shtyllin e dytë përfshihen çështjet e mbrojtjes së konsumatorëve që nuk lidhen me aspektet e sigurisë. Në këtë rast objektivi parashikon mbrojtje dhe promovim të interesave ekonomike të konsumatorëve. Në shtyllin e tretë përfshihet informimi dhe ndërgjegjësimi i konsumatorëve dhe i subjekteve, si dhe bashkëpunimi ndërinstitucional dhe me të gjithë aktorët e tjerë ku parashikohet ndërgjegjësimi i konsumatorëve për të bërë zgjedhje ushqimore të sigurta dhe të shëndetshme. Jemi rikthyer sërish në studio, kemi në një lidhje Skype zotin Stafa. Pra, dëgjuam pak insertin që fliste rreth kësaj strategjie. A është koha për të pasur përveç ligjit dhe një strategji 7 vjeçare? Si e shihni? Natyrisht që është koha, duhet të themi që jemi të vonuar. Para 3 vitesh me formimin e një marrëdhënie të re ballkanike, siç ishte pjesë Balkan Open ose Balkan i hapur, filluan të shtrohen disa pjesë të strategjisë kombëtare të mbrojtjes së konsumatorit, jo thjesht në Shqipëri, po edhe për te rajonit, në marrëdhënien dyfaqe në sigurimin e një konkurrence
më të lirë dhe më të ndeshme, si dhe lëvizjen e lirë të mallrave të mallrave në të vendet e rajonit. Pra pjesa e cilit u bën pjesa më mirësime ligjore, rritje të kontrollit. Po duhet të them se edhe këtu pati probleme të veta sepse kriza e Ukrainës para Rusisë Ukrainë atje dha efektet e veta me gjendje të rregull global, duke filluar me shkimin e karbonit, me shkimin e drithrave, si dhe një pjesë të shkimeve të tjera, të cilët ndikojnë me njëherë në ekonominë e dobës shqiptare, ashtu sikur se në gjendje ekonomike të dobit të 70% të shqiptarëve, të cilët nuk marrin më shumë se sa $120 në ditë sot. Zoti Stafa, janë dy shtylla. Një është një dokument që supozohet të flasë për sigurinë e produkteve, dhe teksa shohim produkte, mund vëmë re që shumë produkte tregtohen edhe jashtë kushteve dhe standardeve, edhe pse duket se janë tregje të certifikuara nga njësitë vendore, po ky është çështje tjetër. Si do të implementohet kjo strategji sepse duhet të krijohen dhe ambiente dhe kushte? Apo jo, dhe e dyta janë aspekte që nuk lidhen me sigurinë, por që ka të bëjë me mbrojtjen dhe promovimin e interesave ekonomik të konsumatorëve. Po, është diçka e vërtetë, ne prej vitesh me fjalë qoftë institucione jona edhe institucionet të tjera të mbrojtjes së konsumatorit, shtetërohet shoqërisë civile apo dhe palët e interesit, kemi folur vazhdimisht, kemi prezantuar dhe denoncuar vazhdimisht problemet, sikurse edhe sot fjalë aktualisht patjetësisht në Shqipëri rreth 40% e tregut, kryesisht tregut ushqimor, e futa përmi dhe një pjesë të tregut tjetër të e bylmetit, pra ato produktet me origjinë shtazore, ende vazhdojnë fjalë të jenë jashtë konkurrencës së lirë, jashtë një konkurrencë të ndeshme, duke u shitur në mënyrë abuzive nga njerëz pa autorizuar produkte jo sigurta, produkte të cilat nuk monitorohen, nuk kontrollohen, sigurisht edhe vetë pishi ka mangësirë sepse nuk ka të drejtë të kontrollojë atë pjesë të biznesit i cili nuk është licencuar. Pra janë pjesë të cilat janë probleme të cilat hap pas hapi, vit pas viti, kanë ardhur duke krijuar probleme, duke krijuar përplasje, duke dhe si e tillë është në shtyllën e parë, është menduar pikërisht për këtë pjesë, pra të ndërhyrë, të ngrihen strukturat pasazhme në 61 bashki të vendit, njësitë vendore, apo qeverisje vendore, po ngre hap pas hapi agjensitë e mbrojtjes së konsumatorëve, ku sot janë funksionale vetëm 8 në rang kombëtar, por pjesa tjetër vjen do të thotë që rreth pjesa tjetër rreth 53 njësi administrative të pas njësitë vendore ende nuk kanë agjensi të mbrojtjes së konsumatorit, nuk kanë një sportel, nuk kanë një vend, nuk kanë një person i cili të presë ankesat, të marrë ankesat, të trajtojë ankesat dhe të përcjellë ankesat diku tjetër për të dhënë një zgjidhje në kohë, në mënyrë që të shmangë dhe rrezikun në shëndet konsumatorit, por dhe konkurenca në padrejtë që zhvillohet në opozive çdo ditë para syve tanë. Zoti Stafa, ne e dim shumë mirë që për te Shqipërisë, në Europë apo kudo në botë, kërkesat e konsumatorëve vlerësohen në mënyrë maksimale dhe siguria ushqimore është nuk është kërkesa më bazike. Dhe ne e dim shumë mirë që një nga arsyet që ne nuk kemi në tregun evropian, përveç se nuk kemi pjesë e bashkimit evropian, është edhe pjesa e besueshmërisë së produkteve që prodhojmë. Tani ju keni vite që merreni me problematikat e konsumatorëve, cilat kanë qënë të paktën në këtë periud, ndër më problematiket që hasim ne si qytetarë? Po, ndër problematikës, thashë njërë, një kurset e tregtimit, që janë shumë të rëndonë dhe jashtë në zhdo dhe standarti dhe regullit, që të shëndesor apo një regullit tjetër. Pjesa tjetër në vjarë është jo, sepse konsumatori nuk merë një dokument, një faturë për produktin që merë, nësaj pëson të shkanë në shëndet në ti, apo të shkanë vjarë në gjasë, me tutje nuk kanë ku ankohë, se nuk ka një dokument, pra nuk ka një dokument juridik, ku i ti adresohet dhe ku ta adresohet në kesën e ti. Kjo të thonë njërë sepse shtetit dashja pa dashja ka kalon në abuzive, konkurence në pa drejt, konkurence në pa ndeshme, dhe kjo ka rënë gjithmonë në dëm të shëndetit dhe gjepit të konsumatorit. Pra vetë funksionet e strukturore, që të autoriteti konkurence, agjensia e mbrojtjes së konsumatorit, komisioni i mbrojtjes së konsumatorit, Këshilli i Bashkimbërues i Mbrojtjes së Konsumatorit në ekonomi dhe financë ekonomisë, bordi i ushqimit apo autoriteti kombëtar i ushqimit, autoritetet e tjera të njësive vendore, autoritetet e shëndet publik, kur nuk janë harmonizuar ose të ketë një ditë specifik të posaçëm që të bashkëndoj punën e tyre në mënyrë që të jetë një trup e vetme që të monitorojë, të kontrollojë, të prezantojë, të minimizojë dhe të penalizojë gjithë ato fenomen negative që vijnë çdo ditë në tregun shqiptar. Pra duhet të gjithë kjo problematikë e madhe. Gjithë që ka ndodhë gjithë të vite që ne hapa shapi dhe po kujse i kemi denonsuar këto fenomene, i kemi adresuar dhe kemi një farë mënyre, kemi bojnë një farë përmisimi, po e ndë përderi sa aktuale janë ato dhe sot, atër u menduar që para 3 vite shka këtuar të ndërtojnë strategjia e re komtale 2023-2030 për mbrojtjen e konsumatorëve, ndamën në 3 etapa,
në kapitullin 12 dhe 16 i Bashkimit Evropian për vendet kandidate që aspirojnë të bëhen anëtarë të Bashkimit Evropian. Pra ne kemi filluar atë fazën e parë, në Shqipëri janë harxhuar mbi 200 milionë euro. Pra duke filluar nga viti 95. Një sekond, 200 milionë euro të harxhuara për duke filluar nga viti 1995 deri në 2013, mbi 200 milionë euro institucionet shqiptare kanë marrë që të përmirësojnë ligjin e konsumatorit, implementimin e ligjit të konsumatorit, ndarjen dhe funksionimin e strukturave që duhet të mbikëqyrin të dhe mbrojnë konsumatorin, edukimin e konsumatorit që është pjesa më e rëndësishme dhe pjesa më abuzive që është bërë deri sot, sepse ne kemi një anketim të fundit shtatorit të 2023-it, pas një plazhi fatmirësisht masiv, një turizëm masiv në Shqipëri që ne e vlerësojm maksimalisht, ne bëm një anketim kombëtar dhe vetëm 7% e konsumatorëve shqiptarë të anketuar pra në Shqipëri njohin të drejtat të bazë të konsumatorit që janë 8 të drejtat të bazë. Pra gjithë këto miliona euro janë hedhur për të edukuar konsumatorin, jo për të bërë ato fletushka që mund të jenë edhe sot në përshtatarët e institucioneve, që nuk kanë shkuar te konsumatori, nuk kanë shkuar te biznesi për të marrë të di konsumatorit të drejtën e vet, të di biznesin të drejtën e vet, të dinë të harmonizojnë marrëdhëniet e konsumatorit me tregun, me biznesin e me institucionet e tjera e tjera. Pra janë problematika të mbartura me shumë vite që kanë dhënë atë negativitet të padyshuar ende në tregun shqiptar, në konkurrencën shqiptare dhe pasiguri ende në mbrojtjen e konsumatorit. Zoti Stafa, çfarë ndodh për shembull ju përmendët sezonin turistik dhe un po përmend një fakt turistëve polak që u helmuan në Vlorë. Ju e mbani mend si ngjarje apo jo? Po ne e mbam dhe kemi hetuar, un kam qenë pjesë. Nuk e di çfarë ka ndodhur me këtë ngjarje, nuk është turpës shkomtare, ne realisht fjalë un jam ajo pjesë institucionale që nuk duhet ta abuzoj në raste të tilla apo ndajme të tilla. Ai u tha si lajm, u konfirmua si lajm, ose vërtet që u intoksikuan turistët polak, por më vonë fjalë nuk ishte pjesë e sistemi, pjesë autoktone e gatimit apo e ushqimit shqiptar që e dha këtë refleksion. Pra ishin produkte tjera që shumë shpejt edhe ajo fjalë. Është ende në hetim që dikush vjen të penalizohet, por në rastin konkret ne nuk kishim të bëshim me një rast si themi të rëndom, të mos rrugës së cilësisë, mos gatimit të cilësisë ose mos dhënjes së ushqimit cilësor, që për turistë vendas apo turistë huaj. Ne pra thashë një herë tjetër me gjithë problematikën që bartet, ne duhet të falenderojmë absolutisht të gjithë operatorët turistik, të organizuar apo jo të organizuar, absolutisht edhe qeverisë shqiptare, sepse i parapriu këtë sezon turistik në gjitha fushat, në fushën e sigurisë shoqërore, në fushën e shëndetit publik, në fushën e ambientit, në fushën e sigurisë së rendit, në fushën e çarkullimit etj. Etj. Pra duhet të them ato elemente pozitive që dorë ne duhet të vlerësojmë, por ama pati mangësi, natyrisht që pati, a pati edhe ndër fjalë si themi abuzime, absolutisht që pati, sepse shkon një turist nga Kosova dhe t'i japësh një bidon uji 0,5 litra, t'i japësh 2000 lekë 200 lekë apo 2000 lekë vjetër dhe një shqiptar që jep 700 lekë, fjalë është diskriminim konsumatorit. Konsumatori është një konsumator shqiptar, është konsumator evropian dhe konsumatori evropian kur vjen në Shqipëri është konsumator shqiptar. Pra dhe kanë rasta abuzive, pra kanë rasta janë praktikat pa drejta abuzive që nga tashujt të traktuar si kanë matrapas, to mendojnë se do fitojnë ose do pasuron për 3 muaj, por realisht ja nuk është kjo, se kjo pjesë negative bën që të prishësh imazhin e tjera e tjera e tjera, që produktet negative shikojnë pak më vonë. Por nuk, ne nuk jemi tek kjo pjesë, ne jemi ajo pjesë që duhet promovojmë pozitivitetin, duhet promovojmë ato rritjet e mira që kemi. Zoti Stafa, duke përmirësuar pjesën tonë negative, por rastet sporadike që mund të jenë në këtë pushë. Zoti Stafa, cilat janë problemet më të mëdha të konsumatorëve, në cilat rrethe ndeshën më shumë përveç Tiranës, sigurisht aty mblidhet gjithë industria, gjithë biznesi dhe kushtet. Po kështu edhe vetë Tirana fjalë ka një praktikë të padrejtë abuzive të konkurrencës, duke filluar tek tregu agroshimor, që është në autostradë, një pjesë tek uzina Dinamo e kombinatit, tek tregu tek Alideni, tek Mjeshtria Administrative nr. 5 i Komunës së Parisit që e themi ne. Etj, etj, janë 8 tregë në Tiranë që janë që veprojnë me praktika abuzive, duke filluar që nga mëngjesi deri në darkë, duke përshtuar tek pazari i ri që është reformatuar, është bën një farë progresë dhe ka një farë kuptim të plotësim standardit konsumator, pjesa pa tjetër, pasaj po të fushën në lagjë të Tiranës, në orën 4 mëngjesit, vjen qumshi me bidonë plastik nga drejtimet pa hidra, pa një raport veterinar, i pa kontrolluar qumshi me ato bidonë plastik të papërdorshëm, që mbledh po, i cili tregtohet buz rrugës për gjithësisht. Ne kemi adresuar, ne kemi denoncuar për raste pasazhesh, por probleme të tjera ende fjalë ka Shkodra, ka Elbasani, ka ende Vlora dhe Pjevi, ka Berati,
Paraqitu me mirë Dibra, Kuksi, Gjirokasa dhe Saranda dhe Sida Koqa, sa pjesa tjetër pastaj tetë qarqet të tjera, prefekture të tjera, ende mbartin probleme që rast pas rasti ne po diskutojmë çdo ditë me drejtorit rajonale të AKU-ve të shëndetit publik dhe po bashkunojmë me këto rajone në mënyrë që të evitojmë ato probleme që kemi akute sot dhe të marrim masa sa më shpejt janë në mënyrë që të minimizohen dhe të bëhen pjesë e kësaj e planit kombëtar të strategjisë së që ne po përgatisim, duke thënë që në shtyllën e parë apo në kapitullin e parë të saj, pra për të implementuar ato probleme që vijnë dhe për të dhënë disa përmirësime që të jenë efektive, të jenë me veprim të shpejtë në mënyrë që të paraprim për përmirësuar shëndetin që mos ketë rrezike tek konsumatori. Zoti Stafa, unë të falenderoj shumë, do doja ta mbyllja me një mesazh në fakt sa e mirë do të jetë kjo strategji dhe a ka ardhur koha të bëj një pyetje që ne në këtë vend të kur të kemi probleme me produktet ushqimore të marrim një zgjidhje, pra sepse duket sikur nuk ndodh asgjë, vazhdohet të tregtohet po buz rruge, vazhdohet të tregtohet në kushte jo të mira higjienosanitare. Ato kronikat e AKU-s më tepër duken si reklama të institucionit sesa duket sikur evidentohet vërtet problemi. Dhe nëse do t'i referohem sërish asaj që ju that, 200 milionë euro deri më tani janë shpenzuar për të ndërgjegjësuar konsumatorët, por që kanë mbetur edhe ju e that si fletushka informacioni në zyer në dyert e institucioneve. Pra, a ka ardhur koha që këto fonde që jepen të kontrollohen më mirë dhe që në një farë mënyrë kur të implementohet një strategji, të ketë edhe një kontroll më të lartë për të patur edhe një veprim më të mirë të asaj që implementohet. Po ne duhet të themi ku jemi deri sot me gjithë ato investime, me gjithë ato fonde që janë dhënë, pse s'kemi ngritur zërin, pse s'kemi kërkuar. Bilon do të rekomandohesh ose nga ato si thuash mesazhet e para që do jepsha, unë po thuaj se ndjek në mëngjes një pjesë televizionit kombëtar apo lokale, në ato dëgjesat në mëngjeset apo problemet që ngrihen. Duhet të them pra mesazhi i parë që qytetarët me qenë se kanë një media ose një nga shtyllat kryesore të pushtetit katërt tek të drejtat e njeriut, mëngjesin e tyre mos e zënë me politikë në ato telefonatat e mëngjesit të gjitha televizionet pa përjashtuar asnjë që ofrojnë këtë lloj informacioni. Por të zënë denoncimet për ashtë konkrete, që para të blenë sot, që apo në pare, ku shkuon ato që institucionet dhe nuk gjithë në zgjidhe, ku e që unë ankesën e tyre, si u trajtu ankesën e tyre, pra këto kjo tjetë problematike konsumatorën nga një anë. Dhe pjesa tjetër, duke qenë se është abuzuar shumë, duke filluar nga fundi 2019 me tërmetin, e dhe i sot abuzime, rras pas ashtë ditë pas dite, me shmimet në mini market apo markete, ato me njëherë të fillojnë të denoncojnë, sepse një produkt ndryshe mund ta gjesh në vitrinë atje dhe ndryshe ku shkon për të paguar tek kasa. Pra është një vjedhje, një abuzim që po bëhet tek xhepi i konsumatorit për ditë. Duke mos jeni ndërgjegjësuar konsumatori, nga halli ai detyrohet të blejë, por ai po vjedhet edhe bie prej e mashtrimit dhe vjedhjes çdo ditë. Ngrimi se në konsumator, institucionet të bashkëndojnë punën me njëra tjetrën, duke filluar që nga institucioni im që do kërkoj më tepër dhe shumë me zënë, duke pas parasysh dhe këtë strategjinë e re dhe rolin që duhet luajmë dhe apo pjesën që ne takon e aty, të jemi shumë aktiv, shumë denoncues, kur gjërat nuk jelin, kur gjërat nuk kanë atë dëshirën e mirë të përmirësuar dhe për të rregulluar, në mënyrë që produkti i çetë dalë për strategjinë kombëtare 2023-2030, të jetë një produkt nga që do eliminoj shumë mangësi që kanë qenë deri sot kurrë konsumatorit dhe të jetë në një farë mënyrë një dritare, një ardhme, një drejt, që konsumatori i takon për ta fituar dhe duhet ta fitojë. Ne jemi ato mesazhi që duhet japim çdo ditë konsumatorit, ne jemi ato që kemi peshën dhe përgjegjësinë para konsumatorëve, ne jemi të hapur dhe të gatshëm 24/24 për të pritur zërin e konsumatorëve dhe për të qenë të përkushtuar për zgjidhjen e problemeve të tyre. Të falenderoj shumë zoti Stafa, një mesazh shumë i bukur që ju e that, miq, ngrijeni zërin, të dashur konsumator, ngrijeni zërin, merrni në për telefonata, në emisione të ndryshme dhe ngrijeni zërin për të drejtat tuaja që lidhen me ushqimin, me marrjen e cilësisë së duhur të ushqimeve, të produkteve që ju i blini, jo shumë lirë pra, dhe mbi të gjitha, ashtu si që tha dhe zoti Stafa, kjo strategji do tjetë një dritare e mirë për juve. Lupës së NTV si erdi fundi, unë e falenderoj shumë zotin Stafa, kryetarin e zyrës së konsumatorve, të falenderoj shumë zoti Stafa. Kënaqësi që të kisha në studio. Fund të mbarë. Kënaqësi. Miq të dashur, Lupës së NTV si erdi fundi, ju lë takimin e radhës nesër, deri atëherë, miru takofshim.